Sekiracha. Provon arkimin drejt zonës mundësi, por 89-103-1 rezultat i Erdin Dushi i jep shpresa Mitrovicasve. E pabesueshme se çfarë ndodh vetëm 2 minuta pas golit të shënuar, duke gjeni pson gol. 3-1 rezultati në 18 qershori. Shojë marë Bërshalja, i cili që nga inkuadruar në lojt e kë Duka Gjimini në pushimin mes pjesve, duke zënë vendin e Faton Nezirit. E kësh momenti, kësh arkimi në gjumë të dhellë mbrojtja Duka Gjinit. Si shduke të lumtur me rezultatin, arruan që ka dhe më shumë se 30 minuta lojë.